basketbolit, kthehemi me pamjen Karagash, Pea Trepsha, pjesa e parë 40-32, çereku i parë u përmbyll me 24-10 dhe i dyti 28-10, me të vërtetë ishte një pjesë e parë shumë interesante, sidomos çereku i dytë, të cilin Trepsha e startoi me një miniseri pri 4-0, u përgjigj Pea me seri pri 5-0, Trepsha përsëri realizoi 4 pikërisht e më pas pra me një seri prej 7-0 të Pejës, e treshët e Dardan Berishës dhe Felsit u shkaputën në rezultat i cili ishte deri në 10 pike përsi, para se në fund të pjesës e parë Qendra Edwards të kapte atë kërcimin në sulm dhe të afronte rezultatin final 40-32. Tham, figura më e ndritshme, ja pikërisht ky emër, Stephen Maxwell, 16 pikë, 2 kërcime, 1 asistim, dhe atë vetëm për 10 minuta lojë, Stephen Maxwell ishte i hatashëm. Peshë startuese, Fels, Godfrey, Dardan Berisha, i cili tentoj për 3 pikë, Washington dhe Lek Andrej, në anën tjetër, Hot Collins, Purvis, Edwards dhe Drilon Hajrizi, i cili i ka 2 personale, ka arritur ta kontrolloj, pra pas aty në 2 personaleve të shkaktuara në 2 minutat e para, dhe tani Purvis e çmend atje Dokuzovskin, lanson dhe merr një herë me të parën, bombardon për treshe Rodney Purvis. Fels tenton të përgjigjet për 3 pik, nonën tjetër, mirë po ishte i pasa këtë herë, Courtney Fels nga 4 tentime, vetëm një tresh, ujojojojoj, Eçmon ton koshin atje, Mike Edwards në asistim të Drilonit, për mrekulli Driloni, lëvizje mashtruese dhe Mike Edwards, një seri prej 5 pikve resht, me një herë në start, Courtney Fels, për Godfrey, për pak sa nuk gaboj ati Washington, Godfrey lufton, dhe nga ana tjetër, në mënyrë shumë të thjesht, këtë situate zgjell me 2 pikët e ti, Calvin Godfrey, tentimi për visit, nuk ka shënim për ti, kërkon blok nga Godfrey, e bën 2 fish atje në pick and roll, mirë po Dardani pal, shut, topim fare, sa shutin e shpejt e ka Dardani, bombardon përgjigjet në atë treshe, me treshe e rikthen pra përgjigjet në miniserin e Trepçës prej 5-0, edhe Pea me një dyshe dhe këte treshe të Dardanit. Lek Andrej shkakton faul ndaj Drilon Hajrizit, është ky fauli i treti Lek Andrejajt dhe me njëherë e zëvendëson me Arjan Çalakajn trajneri Marin Dokuzovski. Edhe njëherë, foul i Godfrey. Është ky fauli i tretit i tij. Kthehet në lojë Stephen Maxwell, më i miri gjatë pjesës së parë me 16 pikë. Mbrojtje e mirë e pat me një herë atje, efekti i Stephen Maxwellit, me një herë pressing në Edwardsin e detyroj që të shkakton të humë këtë top, bloki i Felsit për Dardanin, ajajajaj, përvoja e bënd vetën, Dardan Berisha, 12 pikë të ti,
7 poti në pjesën e parë dhe tash për 2 minuta e gjysmë, 3 minuta ishë nëj 5, Arjan Çalaku. Edhe njëherë të shofim. Fauli Rodney Purvisit. Ashtu referuan referët. 10 pike për si 47 me 37. Dardani edhe njëherë të tëm për treshe. Airball këtë herë e pengoj Amin Hoti. Kundër sulmi shpejt Collins për edhe një ngulitje të Mike Edwardsit. 47 me 39. E vjet topin Driloni kundër sulmi shpejti Collinsit, i cili nuk e komplikon topi vjedhurit Drilonit, asiston Collins realizon për 47 me 41. Doris Washington organizon sulmin e PS. Lojtari me numër 15 është ky Rodney Purvis, po faul e ka bo si burat, si i themi ne, nuk lejoj që Maxwell të realizon pik. 47 me 41 plus 6, Stephen Maxwell vazhdon me efikasitetin e ti fantastik nga via gjuajtjeve të lira. 5 faula janë shkaktuar ndaj Maxwellit sonte. 7 herë është në vijën e gjuajtjeve të lira. Hera e 8 dhe asnjë herë nuk ka gabuar Stephen Maxwell. Collins, pick and roll fantastik atje. Është fauli Courtney Fieldsit. Fauli i parë i Courtney Fieldsit sonte, mençur atje, e pengoj Mike Edwardsin, i cili deri tash pra ka realizuar 9 pik, është kjo pika e 10 e Mike Edwardsit, i cili ka dhe 6 kërcime. Bëhet lojtari i parë tek Trepça me pik 2 shifrore. Realizon edhe herën e dytë nga via gjuajtjeve të lira, 11 pik të ti, 6 kërcime për 7 lartin e Trepçës. Fels i kryon vetës hapsir dhe bëhet lojtari i tret tek peja me pik 2 shifrore. 10 pik të Felsit, tentim për 3 pik, atje Driloni nuk e gjenë sakun. Dardani blok i dy fisht atje i Courtney Fieldsit, nuk e shfrytëzon si duhet, mirë, po ajajajajaj. Stephen Maxwell atje, çka bëri? Dëshiroj të angulit, por e huqi komplet krejt koshin. Mirë po, në anën tjetër, Stephen Maxwell atë që e gaboj parës, shikoni e përmirësoj. E përshëndet atje Dokuzovski, i thot ndodhin këto gjëra dhe natyrisht time out kërkon trajneri Ljubomir Minçev. 53 me 43, 20 pik të Stephen Maxwellit, 12 i ka Dardan Berisha që ka dhe 7 asistime dhe Courtney Fels me atë shënimin parës, pra 10 pik të ti, 3 kërcime, 3 asistime, në anën tjetër më të mirët te Trepça, Mike Edwards me 11 pik dhe 2 lojtari kemi me nga 6, Gordon dhe Purvis. Kemi
vazhdimin e dominimit të Trepçës sa i përket kërcimeve, pra elementeve elementit të kërcimit, 31 kërcime, 8 më shumë se sa Peja. Mirë po, ajo ku Peja po dominon janë asistimet, sidomos topat e vjedhur, kur pas topave të vjedhur shumë shpejt po ikin në kundërsul, 8 topa të vjedhur të Pejës dhe vetëm 3 të Trepçës, edhe nga kundërsulmet e shpejta po ndërshkojnë skuadrën Mysafire Sonte, deri tash 18 pikë nga kundërsulmet kanë realizuar Pejanët. I fundit me top luajti Andrew Gordon. Një element tjetër në cilin Trepça sonte është e dopt janë topat e humbur, 15 topat e humbur, shumë. Dardani fluturim, thiatje, çfarë koshi, çfarë shënimi për 56 me 43. E kjo, ja vlen të shikot edhe njëherë në ndonjërën prej pauzave, e pa që mu duk që do të ndalet, por vendosit shkëputë dhe fluturim të shënoj Dardan Berisha, Driloni atje, vazhdon, lufton Amin Hot edhe 4 sekonda, lufton Driloni, e këthen tek Hot edhe njëherë, dhe realizon në tentimin e ti të dytë, përgjigjet në treshen e Dardanit me treshe Amin Hoti, 8 pikë të ti, treshja e ti e dytë, për 56 me 46. Amin Hot pikërisht taj shkaktoj personale, edhe njëherë po e shini atë koshin kur i iku Amin Hotit Dardani. Duel i forti i këtyre dy lojtarve, edhe njëherë tenton atje Driloni mbi Hotin, mirë po jo këtë herë. Drilon Hajrizi ndalet në mënyrë të palejuar nga Arjan Çolaku. Edhe 3 minuta 25 sekonda deri në fund. Collins për Samirin Zekicin i cili ju inkuadrua në loj. E vjedh topin atje Darius Washington dhe ndalet në mënyrë të palijuar nga Amin Hoti. Shmendet atje Lubomir Minçev, shumë po nevrikosët me faktin që lojtarët e ti nuk po vrapojnë më shpejt në kundërsul. Courtney Fels i kryon vetës hapsin, mirë po nuk e qëllon Driloni më i larti për kërcimin e ti të shtatë. Amin Hot shpejt lëviz topi, Driloni nuk shënon. Edhe një kërcimi Stephen Maxwellit. Treshe në anën tjetër nga Courtney Fels, 59 me 46, 2 treshe të një pas njëshme nga Dardani dhe Courtney Fels, të dy herët për nga 13 pike përsi, 2 minuta e 15 sekunda lojnë në qerekun e tretë. Collins deporton atje, e këthen jashtë për të Samiri, i cili huqë mirë po kundër sulmi shpejt, dhe time out kërkon Lubomir Minçev, ish gënyr me lojen e djel moshave të ti definitivisht. 61 me 46. Një miniseri e shpejt e Trepçës, e Pejës, më falni,
pasoj treshet Dardanit për 56-43, në çka u përgjigj Amin Hoti me treshe për 56-46 në asistimin e Trilonit. Mirë po në anën tjetër, me njëherë ishte Courtney Fels i cili këtë top të kthyer nga Washington e dërgoj drejt dhe të veni për 59-46 para se ja dhe njëherë mbi Samir Zekishin para se të ndërmenin kundër sulmin e shpejt Darius Washington për Arjan Çolakun dhe përsin më të lartë prej plus 15 sonte për Pejon. Duhet ju them edhe njëherë, pra është kjo ndeshja e 5 mes të këtyre dy skuadrave në këtë edicion. Është ndeshja e 4 në kuadër të Artmoshën Superligës, ndërsa janë takuar edhe në gjysmë finalin e kupës dhe të 4 duelit këtë edicion i kishte fituar Trepça, e cila në ndeshjen e 18 nëntorit të zhvilluar në Artmoshën Superligë në këtë palestër, kishte anulluar minusin prej 18 pikve, duke i falenderuar një starti fantastik në qerekun e 4 prej 21-2, kurse edhe në gjysmë finale, pas një disavantajë jashtëzakonisht të lartë prej 20 pikve në 12 minutat e para të asaj gjysmë finale, ju kujtohet e kemi përcjellur së bashku, arriti që të rikthej lojën dhe ta fitoj. E po sonte po shohim një pej krejt tjetër. Patjetër duhet thënë se pas asaj disfate në gjysmë finalin e kupës, kryesia e PE-s e dërgoi në shtëpi trajnerin Shemsetin Bashin dhe spastroi gati të gjithë të huajt përveç Maxwellit, që ishte më i dalluari dhe më luftaraku dhe në skuadër bëri pra super përforcime me Courtney Felsin, playmakerin Washington dhe qendrën Godfrey. Dardani atje lufton, nuk shënon dhe më i larti Driloni, kundër sulmi shpejt atje, Rodney Purvis. Darius Washington pyetet pse, çuditët atje Darius Washington pse nuk bëra asgjë. Referët referuan dy gjuajtje të lira për Rodney Purvisin, i cili herën e parë realizon 7 pikë të Rodney Purvisit, 6 para prake erdhën nga treshet, 6-2 është për treshen, ndërsa nga penalet, 100% i sakt, për të zbutur disavantajin në 61-50. Washington kërkon blok atje nga Maxwelli Dardani, e kërkon kontaktin Dardan Berisha. Në vijnë gjuajtjeve të lira, e thrasin emrin e Dardanit tifozët, Dardan Berisha, Dardan Berisha, i duar troket e laj. Mirë po herën e parë, nga tentimi i ti i parë sonte, ishte i pasakt 15 pik, jo po 16 pik të Dardani deri tash i ka dhe 7 asistime, më efikasi Stephen Maxwell me 20, dorsa Courtney Fels përmbyll shoshin Pejane me pik 2 shifrore me 13 sosh, Drilon Hajrizi tenton për treshe, luft atje, Maxwell edhe njëherë, çfar njeri luftarak, dhe fauli Collinsit i cili atje hidhet në parket. Janë lënduar të dytë edhe Darius Washington edhe Collins.
largohet nga loja. Corbin Collins në vend të ti. Agon Selmani. Në vine gjuajtjeve të lira. Kemi Darius Washingtonin. I cili a realizon, është i qetë. Pika e ti e par, interesant është të themi. Tentoj dyher për 2 pik dhe një treshe, asnjëherë nuk qëlloj dhe nga via gjuajtjeve të lira, ja bëri sefte sonte Darius Washington, qëllon të dy gjuajtje të lira, mirë po me 6 kërcime, 5 asistime dhe 3 topa të vjedhur, Darius Washington sonte ka kry punën e ti të playmakerit për të organizu, edhe 40 sekundat e fundit në qerekun e 3, plus 14 faul atje i Arjan Çolakut, apo jo, është Stephen Maxwell, i cili ka shkaktuar, të shofim edhe njëherë. Në vine gjuajtjeve të lira, do të kemi Drilonin, është i sakt nga tentimi ti i parë Drilon Hajrizi, vetëm 5 pik sonte Driloni, mirë po edhe ai ka luftu në pjesë tjera me 8 kërcime, 6 asistime dhe 2 topa të vjedhur. Drilon Hajrizi, është kjo pika ti e 6. 12 pike përsi, Dardani tenton, edhe një treshe nga Dardan Berisha, 19 pik të ti, treshja e 4. I jashtëzakonshëm është basketbolisti më i mirë i gjitha kohëve kosovar Dardan Berisha. Atje, Andrew Gordon, ndalët në mënyrë të paluar nga Darius Washington, befasohon atje. Sidomos Dokuzovski dhe banka. Në vend të Washingtonit, në loj kemi Dek Andrejajn. Ale 5 sekunda, deri në fund. Nuk realizon, lufton atje Driloni, e kap këte top fills. Dhe Rodney Purvis e vodhi topin, e shënoj atje mirë, po kishte skadu koha. Çfarë çereku i tretë fantastik, 67-54. Pra edhe në këtë pjesë loj, 27-22, mbrojtje pak më e dobët e Trepçës se sa në dy çerekët para prag, dhe kjo edhe çmendi trenerin Lubomir Minçev. Në dy çerekët para prak, PA arriti të realizojnë nga 20 pik, nërsa në këte çerek 27, dhe atë kryesisht duke i falenderuar shënimeve për 3 pik të Dardan Berishës, edhe të Courtney Felsit, i cili realizoj pra treshen e ti. 27-22, edhe pse në anën tjetër edhe Trepça e pati çerekun më efikas në këtë duel deri tash me 22 pikë të realizuara. Në të parin kishte 14 dhe në të dytin 18. Pra, shohim në mënyrë suksesive, graduale, po e shton në çdo çerek nga 4 pikë Trepça numrin e pikëve, 14-18-22. Pra, me gjithate, ka tani minus prej 13 pikve dhe këto që e pashit tash adhuruës të basketbolit, po ma rikujton atë ndeshin e 18 nëntorit, po ashtu të zhvilluar këtu kur Trepça
hyri me minus prej 9 pikve në qerekun e 4-t dhe më pas në 6 minuta 10 sekundat e para të asaj ndeshje bërë një seri prej 21-2. Në atë ndeshje Ty Cockfield ka qenë më i miri me 25 pikë dhe Chandra Blackshear me 12 pikë dhe 10 kërcime. Sonte Cockfieldi nuk ishte zgjedhje Minchevit për këtë ndeshje, ndërsa Blackshear nuk është më pjesë e asaj skuadre. Të shofim se çka do të bën ky ekip. Tentim atje për 3 pikë nga Agon Selmani i ri, i cili lanson, bombardon dhe që në start afro rezultatin në 10. 67-57, treshe Agon Selmanit. Edhe njëherë tentoj në mënyrë të ngjashme Dardani, sikur se në qerekun e 3, e vjedh këtë top Arjan Çalaku, i cili ndalët. Ndalët në mënyrë të palijuar nga Selmani. Nipi i Ilir Selmanit, pra ish playmakerit të njohur të Trepçës, një kohë edhe treneri pari Trepçës, ndihmës selektor i Kosovës, realizon Dardani për 69-57, jo 67-57, edhe 9 minuta lojë deri në fund të kësaj klasike. Samiri për Drilonin, i cili luan në pozitën e postit të ulët atje me Courtney Felsin. Edhe njëherë pa për shtatë që më është Drilonin, shumë është vështirë të ndalësh Drilonin kur është në postin e ulët, sepse di edhe të kthehet me fytyrë dhe të befason. Shpejt lëviz topi, pasimi shpejt, por Lek Andreja ishte edhe më i shpejt, edhe 4 sekonda për sulmin e Trepçës. Samir Zekiqi tenton nga distanca e madhe për 3 pikë. Courtney Fels kundër sulmi shpejt, por ndalët atje Dokuzovski ju thot luni me sulme më të gjata. A e mos ungutni. Lek Andrejaj, pranë ti është Driloni, Lek Andrejaj. E shpëton këtë top, Fels, airball i ti. Përfundon në duar të Gordonit. Dueli Drilon Hajrizi dhe Lek Andrejaj vazhdon. Do të kthehet Amin Hot, të shofim kush ka shkaktu faul. Lojtari me numër 13. Lek Andrejaj. Driloni largohet nga loja, edhe Agon Selmani. Collins dhe Hot rikthehen në lojë. Gordon, gabim në hapa i Andrew Gordonit. Lëvizje bukur, mashtruese, mirë po ngut pak para se ta bënte hapin, është dashur ta lëshon topin. Andrew Gordon. Dhjet kërcime e 10 pikë të Gordonit. Po luan me double-double. Çalaku e pret blokun nga Godfrey atje, i cili bën edhe një blok për Dardanin. Shpejt për Arjan Çalakun, airball i tij dhe topi shkon për Trepçën. Edhe 7 minuta e 39 sekonda lojë deri në fund të kësaj klasike të basketbolit kosovar. Thash Trepça aktualisht e dyta me 41 pikë, 44 i ka ylli në pozitën e parë. Dhe Pea është e katërta me 39 pikë.
Bukur atje shtrihet deri në fund Rodney Purvis për 69 me 59. Kërkon blok atje Fels nga Godfrey, dy herë rresht dhe japse kërkoi blokun. Dy bloka në një anë, herë në anën tjetër dhe me një hap të kryzuar, me një driblim të kryzuar, crossover, depërton deri në thellësi për 71-59. Purvis, bukur e sheh koridorin, e hush, por s'ka problem. Aty është Andrew Gordon, 12 pik dhe kërcimi i 12 po ashtu. 12 me 12. Bëhet gati për të inkuadruar në loj Edwards dhe Driloni, Hajrizi. 71 me 61 edhe 5 sekonda loj Dardani për Godfrey në thellësi e shmonton koshin. Calvin Godfrey, 73 me 61. 6 minuta 10 sekonda loj deri në fund. Rodney Purvis nga Himalajet atje për gjigjet. Rodney Purvis për 73 me 64. Për sëri topit e Dardani, bloki dy fish për te edhe një tentim për treshe, jo këtë herë. Do të kemi zëvendësim të dy fisht. Andrew Gordon dhe Samir Zekishi largohon, Mike Edwards dhe Drilon Hajrizi në loj. Time out ka kërkuar trajneri Dokuzovski. Nuk u kuptuan mirë dhe atje po diskutojnë Driloni dhe Mike Edwards, të cilë po sa inkuadruan në loj këte aksion të fundit, kur Driloni depërtoj dhe priti që të hapet atje në nënkosh Mike Edwards. Jo, kjo është aja asistimi i Driloni pak më parë për te Agon Selmani, i cili posa kishte hyrë në loj edhe lansoj dhe qëlloj treshen. Rodney Purvis me atë deportimin e ti kur e afroj rezultatin. Deri tash, të adhruvës të basketbolit, Peja është duke mbajtur në mënyrë konstante, është duke ruajtur distancën. Ishte ky shënimi i Courtney Felsit fantastik pas atyre dy blokave të cilat ja bëri Godfrey dhe ai deportoi. Ndërsa Andrew Gordon pas këtij kërcimi në sulm dhe ngulitje e a realizoi pra double doublein me rumbullak nga 12 kërcime e 12 pik. Sa i përket kërcimeve vazhdon dominimi Trepçës absolut. 14 kërcime me 28, mirë po, në anën tjetër mbrojtja e fuqishme, mbyllja e koridore dhe sidomos asistimet, edhe një për Dardanin. Asistimi i 22 dhe treshja e 5 e Dardan Berishës sonte. 24 pike 8 asistime nga Dardani, Collins tenton të përgjigjet me treshe, nuk arin. E tani edhe tifozët dhe publiku po i përkrahin. Godfrey, e vje topin për mrekulli, Rodney Purvis, i cili e ngulit.
kërkojnë atje kosh faul. E tani një biset mes Rodni Përvisit dhe Courtney Felsit, atje nuk ishte i lumtur Courtney Fels me atë reagim. Edhe njëherë në thellësi atje, folli Drilonit i cili pranoj mirë, po asesi banka e Trepçes nuk po mund të pajtohet me atë koshin kur e realizoi Rodney Purvis dhe tentimin e blokut Courtney Felsit. Pretendojnë për foll atje, 77 me 66, 4 minutat e fundit, Rodney Purvis. Nuk është që është nxerë tani Rodney Purvis. Courtney Fels lart atje kërcen bitë të gjithë. 3 minuta e 50 deri në fund. Ender prank të pasim Rodney Purvis. Edhe 14 sekonda. Bukur atje Washington. I shmangët presingut Drilonit. Mbrojtje fuqishme Drilonit i cili e vjedh këtë top. 3 minuta gjysmë të fundit. Rodney Purvis për Collinsin. Shpejt të Driloni. I cili shpejt lëviz topi për Collinsin. Gjuan nuk shënon. Dhe më e larti në kërcimi është Darius Washington. Godfrey dhe Edwards. Lëvizje bukur e Godfrey, mirë po blokade dhe më e fuqishme e Edwardsit. E topit do të jetë për Trepçen. 77 me 66 dhe 3 minuta 4 sekonda, deri në fund Amin Hotër shkryer në loj. 8 pikë. 5 kërcime, 5 asistime nga Amin Hoti deri tash. Driloni. Lufta atje Edwards dhe Fels. Befasohet atje Mike Edwards. Me to hapa, por ishin hapa 77 me 66. Fauli kujt të shofim. 33, thot referi Majuni. Collins shkakton personalin e ti të katërt. Çolaku atje e pret Godfrin, edhe 4 sekonda, gabim në hapa. Darius Washington, është ky topi i 11 i humbur nga Pea. Dërsa në anën tjetër, 22 topa të humbur të Trepçes, pra 2 fish më shumë topa të humbur. Kjo është edhe arsyeja e këtij disavantajit të Trepçes, për shofim taj Cockfield atje i veshur, sonte nuk është në përbërje, e dini se skuadra ka të drejt të paraqes 4 të huaj, 3 për i tyre të jenë në parket. Sa i përket atyre 22 topave të humbur që i thash që i përmenda tek Trepça, në anë tjetër nga këto 22 topa të humbur, Pea ka realizuar 26 pik, pra ka shfrytzuar këta topat e humbur, ndërsa Trepça ka realizuar vetëm 7 pik nga gabimet e kundërshtarit, që me të vërtet është një dalim jashtëzakonisht i madh. Po ashtu, ajo që duhet përmendur sonte,
është edhe shënimi nga kërcimet në sulm apo rastet e përmirësuara. Trepsha është treguar dukshëm më e kujdesshme dhe me ato kërcimet në sulm ka arritur të realizojë 22 pikë, ndërsa Peja vetëm 6. Mirë po, treshet e Pejës, 7 sosh në momentet vendimtare ishin shumë të rëndësishme. Opa, atje Amin Hot tentoj ta shpëton këte top. E kap kokën atje Marin Dokuzovski. Nuk ishte i sigurt Visar Bunjaku, dëshiroj ta shikonte mirë, pa atje Arjan Çallaku e përmirësoj. Dardan Berisha për ball ka Amin Hotin, blok atje i Godfrey. Mike Edwards edhe jo, ka mbetur me top në dorë. Dardani, mbrojtje e fuqishme e Mike Edwardsit, i cili nuk i la hapsir, edhe pse kishim një mismatch, pra ndrim të gabueshëm, nuk i la hapsir Dardanit për të depërtuar. Juajti mbrojtje të mirë. Edhe një 14 deri në fund, tentim dhe treshe e Collinsit. 77 me 69. Tani vetëm 8 pike për si. Në çerekun e katërt, është 15 me 10 për Trepçën. Time out nga kësaj herë nga Marin Dokuzovski. Po i shohim në ekranet tuaj edhe basketbolistët e Penzës, të cilat mbrëm triumfuan në ndeshjen në gjysmëfinale ndaj Bashkimit, duke dërguar serinë gjysmëfinale të Superligës së Kosovës për femra në ndeshjen e tretë, e cila do të zhvillohet në Pokte Palesit, pra në Karagaç, të mërkurën brëma. Edhe 1 minutë e 38 sekonda lojë, dhe tani do të kemi pressing në tërë fushën, të cilën e kërkon Ljubomir Minçev, të shohim se çka do të ndodhë në këto 98 sekondat e fundit. Topi shkon te Dardani, ish mangën në pressingun bloki Godfrey për Felsin atje përvis pran Arjan Çallaku. Dhe fauli Amin Hotit ndaj Godfrey. Dardani tek Washington, po shkojnë me sulme të gjata. Përsëri Edwards me Dardanin, i cili për pak nuk shënon. Kërcim në sulmi Drilonit, kundër sulmi shpejt. Rodney Purvis tenton për 3 pik, nuk shënon, por kthehet tek Amin Hot. Collins tenton për treshe, nuk ka shënim. Pohim në 60 sekundat e fundit. Darius Washington. Pas saj ndeshje do të zhvillohet edhe ndeshja e fundit e ditës, Bashkimi Rahoveci. Ndeshje zhvillohet në Therand nga ora 20:30. Edhe 36 sekundat e fundit. Pasimi dopti Arjanit Nevri Kosët atje Dardani. 34 sekundat e fundit, 8 plus për Pejan, Amin Hot në aksion.
kërkojnë pranimin e pikve nga banka e Trepçës, mirë po fauli ishte më herët. Samir Zekiçi edhe një herë. Dy gjuajtje të lira do t'i ketë Amin Hoti. Të parën e a realizon. 9 pik të ti. I ka dhe 6 kërcime, 6 asistime. Pika e ti e 10 për të afru rezultatin. Në 77 me 71. Kërkon pressing më të fort Lubomir Minçev atje. Nuk është i lumtur me mënyrën se si e luajtën pressingun. 15 sekonda deri në fund. Fauli Drilonit ndaj Dardanit, i cili sonte me të vërtet pati një shfaqje maestrale, 24 pik prej tyre 5 treshe, 25 pik të Dardanit, i ka dhe 8 asistime. Dhe pika e ti e 26 sekonda e fundit, 12 sekonda. Dhe Lubomir Minçev i afrohet atje me njëherë. Përshëndet trajnerin Marin Kuzovski për këtë fitore. 79 me 71 është rezultati final i këtij dueli, në cilin adhuruës të basketbolit definitivisht mund të themi se Dardan Berisha shfaqi një loj fantastike prej 26 pikëve e 8 asistimeve. Stephen Maxwell për 18 minuta pati 20 pik dhe 4 kërcime, ndërsa Courtney Fels e përmbylli me 15 pik, 6 kërcime dhe 4 asistime. Nga ana tjetër, tek Trepça, më i dalluari me double-double ishte Andrew Gordon, 12 pik e 12 kërcime, më efikasi Rodney Purvis me 15 pik, Amin Hot pati 10 pik, ndërsa Drilon Harizje përmbylli ndeshin me 6 pik, 9 kërcime dhe 7 asistime. Adhuruës të basketbolit, shumë shpejt do të vime edhe me intervistat e trajnerve pas këtij dueli. Adhuruës të basketbolit, jemi me trajnerin Dokuzovski, veoma teshka utakmica, veoma interesanta utakmica, puno tih mini serija. Vidi 4, 5, pa 7, pa su vas sustizali i onda na kraju šta je odlučilo? Pa ja mislim deka nije cijeli od natrvar imavme prednost, znači od početok do kraj, i deka go kontroliravme nad prevarot. Igravme deneska odlično v odbrana, mislim deka nema mnogo rešenje igračite na Trepča na ova naša odbrana. Многу сум задоволен од желбата за победа. Денеска сосема по-различно игравме од колку другите надпревари, бидејќи имавме повеќе играчи во ростер, друго е кога имате 7, друго е со 5 кога играте. Така да мислам дека сепак секој ќе се собере и одземе, добро заслужено победивме. Хвала. А другото баскетболот, а ја че тоа трајнери Докузовски,
ishte se sonte kanë luajtur mbrojtje të mirë pre fillimit deri në fund e kanë kontrolluar lojën nga fillimi deri në fund dhe se lojtarët e tij sonte kanë pasur dëshirë që ta fitojnë këtë ndeshje dhe kur i ka edhe rosterin, pra përbërjen kur e ka të gjon, atëherë edhe është një situatë krejt ndryshe sa i përket PES, lojtarët e tij sonte pra kanë pasur dëshirë për të luftuar dhe fituar, ndërsa pranë tash është edhe trajneri Ljubomir Minçev, treneru veoma teška utakmica, šta je večeras odlučilo? Na srpski ili na angliski? Kako god hoćete. Okay, I expected this game to be very difficult because our opponent, and I told this and the players, our opponent lost two games and they didn't play well. And I expect today that we got desire to show some different face. Unfortunately, my opinion is that we were not ready with same motivation that got our opponent. Motivation, concentration, and this can see us first. Also in our offense, 21 turnovers. Assistant told me that we got 21 turnovers, and absolutely, our opponent deserved to this win tonight. And I want to congratulate them. Thank you. Pra, ajo që tha treneri Ljubomir Minçev ishte se sonte skuadra e tij nuk ka hyrë në ndeshje me koncentrimin e duhur, sikur se ka hyrë skuadra e PES, nuk e ka pas dëshirën të cilën e ka pas skuadra e PES, e cila pas dy ndeshjeve të humbura rresht, pra sonte ka fituar me motiv për të fituar dhe këtë e ka treguar, nuk ka qenë i kënaqur me mbrojtjen të cilën e kanë luajtur lojtarët e tij dhe sidomos edhe me topat e humbur, 21 topa të humbur të cilat sipas trajnerit Minçev ishin edhe një prej elementeve kryesore për këtë disot dhe në fund ja uroi fitoren skuadrës PES e cila tash pra pas saj ka 41 pik, ndërsa Trepça mbetet me 42 pik, 2 pik më pak se sa Golden Eagle Ylli i cili është në pozitën e parë, ndërsa kjo xhiron përmbyllet sonte me ndeshën ndërmjet të Bashkimit dhe Arahovecit, e cila fillon nga ora 20:30. Ndërsa në Art Motion keni dhe shumë futboll dhe basketboll, qëndroni me ne edhe më tutje nga unë Agon Femiu dhe ekipi realizuesi Klan Kosovës nga Karagashi, kaq për sonte.